Kalldrame jete është poezia që du me lexu. Nëpër udhë të shtrume me përqafime, në plasa tyne gjen copa t'imta zemrash që thyen pa bë zanë, netve kur gjumi na i ranon qepallat. Në vend hapave në ato kalldrame jete, përkunim andrrën si ka dalë. E mësojmë vedin, e mësojmë edhe atë që shtrëngushëm e mbajmë, se tash duhet me u nda, ka dalë. Me u nda fizikisht jo, po ma lkur për lkur gjumi mos me na nxanë. Me fjet nina nana, pa lshu za, pa bë zanë. E bindim vetin mas pari herë, me thonë jo në ma t'ranë n'botë, me refuzu ledhatimin ma të ngrohtë, shikimin ma të thellë, që thyet në sytë e njani tjetrit si në pasqyrë, mushun lëndim. A din çka është me t'u lut zemra në mija copa e prap në krah me shtrëngu jetën? Dhe jo, nuk është kur shuhet një dashni. Është kur përtej dashnisë e shtrëngon fëmin tanë, aty ku fiqtë lëshojnë rranjë. Dhe sytë e Fluturës tregojnë shumë ma shumë se krejt vargjet.